Bizneset vijojnë që të ofrojnë ndihma vullnetare që nga ushqimet, veshmbathjet, disa prej tyre kanë ofruar edhe shuma monetare, të cilat mund të ndihmojnë në strehimin e përkohshëm të familjeve që kanë mbetur jashtë. Të hënën një ngarkesë prej 3 tonësh ka mbritur nga një tjetër kompani private për të nisur drejt Fierit. Në magazinat e disa firmave që janë vënë në dispozicion të grumbullimit të ndihmave për personat e prekura nga përmbytjet në jug, kanë ardhur 10 të rinj të cilët japin kontributin e tyre për të paketuar dhe shpërndar ushqimet. Ajo që ka nevojë tani është të ndihmojmë me njerëz në mënyrë që të organizohemi që këto ndihma të paketohen, të jenë në gjendje për të shpërndarë dhe të shpërndaren në të gjitha zonat ku ka nevojë të shpërndaren. Nuk është thjesht paketimi, nesër pasi së paku do mbarojnë. Por të shtëpia do kenë nevojë të ringrihen, ta fëmijë do kenë nevojë që të ndihmohen për të pastruar, për të rehabilituar në vende dhe në zonat ku ata janë. Sipas qendrës së shërbimit social, deri tani ka përfunduar furnizimi për 6 fshatra në Novosel, ndërkohë që bëhet gati edhe nisja e ngarkesave për zonat e prekura në Gjirokastër e Berat. Njerëzit tanë atje në terren po merren pikërisht me këtë gjën e parë, që ka të bëjë me ndihmat ushqimore, me paketat ushqimore që kanë sende të ndryshme të nevojave të dorës parë, duke filluar që nga uji, detergjentët, ushqimi etj. Dhe njëkohësisht edhe kjo për ndihmat për ushqimore për balltinë, sepse është dhe ky një problem jashtëzakonisht i madh. Dinamika e këtij procesi është në vazhdimsi, është e orientuar, është e kontrolluar dhe po shkon, si thua, me atë synimin që ndihmat të shkojnë sa më shpejt dhe mundur në mbështetje të familjeve të përmbytura. Përveç bizneseve ka patur edhe shumë nisma qytetare që kanë ardhur të ofrojnë ndihma simbolike për familjet në nevojë. Shpërndarja e ndihmave do të vazhdojë derisa të jenë plotësuar të gjitha nevojat jetike.